Prevala është fshat turistik, i cili më së shumti frekuentohet nga vizitor gjatë stinës së dimrit. Prevala është e vendosur në malet e Sharrit, dovet 28 km larg Prizrenit. Për vizitorët, Prevala ofron qendër të skijimit, ndërsa ata që duan të eksplorojnë mund të përdorin edhe shtegun e ecjes në borë. Në pjesën e rrafshë të fshatit turistik, gjendet edhe një restaurant i cili ka hapësirë për akomodim të pushuesve. Kemi ardhur prej Odës Hoteliere Turistike të Kosovës për të parë nga afër veprimtarinë e biznesit të kompleksit Koha këtu në Preval. Jam bashkë me vëllezërit Ibrahimin dhe Burimin. Mirë se ju gjetëm në këtë ambient të mrekullueshëm. Mirë se keni ardhur. A mund na tregoni që sa kohë funksionon Koha? Së pari e falenderoj Odën Hoteliere Turistike të Kosovës nga dha mundësinë për këtë intervistë. Koha në Preval ushtron këtë profesion hotelier mbi 20 vite, do më thonë prej vitit 2000 deri më tash. Çfarë ju ofroni klientëve tuaj të cilët i keni të shumtë? Por ju përshëndes, faleminderit që keni gjetë kohën marrë këtu. Ne klientëve këtu i ofrojmë ushqim, dujtina, si dhe rekreimin dhe rekreacion të skijimit. Sa jeni të përkushtuar që klientëve t'ju ofroni shërbime dhe specialitete cilësore? Ne jemi shumë të përkushtuar si dhe të profesionalizuar. Ne kemi mbi 30 vite bashkë me vllahun tim Ibrahimin që ushtrojmë këtë profesion dhe jemi të gatshëm gjithmonë të mirë në klientët. Cilat janë specialitetet më të kërkuara nga klientët? Po, specialitetet më të kërkuara nga klientët janë prodhimet vendore të fshatit, për shembull djathrat, bilmetet, si i thojmë na, doj spec me gjiz, pogaqe, mish, edhi, qengji, këto ushqime tradicionale të zonës. Këtu i sigurojmë prej zonës, prej fshatarëve dhe mandej i përgatisim me cilësi, me përkushtim ndaj klientëve. Kush janë klientët që e frekuentojnë objektin tuaj dhe nga cilat vende janë ata? Përderisa një të provohë si fshat turistik, klient kemi mësë shumë të vjetë nga Kosova, por si edhe nga gjithë viset shqiptare. Ka klientë nga gjithë qytetit e Shqipëris, nga Tirana, ka nga Vlora që vinë edhe për një drejtë këtu. E s'po flasëm për Shkupin, që Shkupin i kemi shumë ofër dhe kemi shumë klientë nga kjo pjesë këtu. Përveç shërbimeve dhe specialiteteve cilësore, klientët tuaj kanë mundësi të shijojnë edhe ambientin manhitës të Prevalës. Po, kanë mundësi, është vjeshka Armenin që dalin këtu për vina, sidomos vina dhe për shërbim. Gjatë verës kemi pranverë, vjeshtë kemi shumë klientë që vinë vina dhe kanë 20 ditë edhe shijojnë gjitha këto malë. Sidomos këtë pjesë Armenin që quhet njëtë si pjesë që vinë për regjenerim të rruzave të gjakut, për asma, bronitis, etj. Pse duhet të vinë tek Koha vizitorët e Prevalës? Vizitorët duhet të vinë për shkak të cilësisë ushqimit, pritjes që i ofrojmë ne, dhe për shkak të natyrës që ekziston në viset malore. Qëka e karakterizon kohën, qëka e veçan që e për në tjetë mundike? Kohën e karakterizon provoja, tradita, vendi ku është, si dhe shërbim. Përveç biznesit tuaj këtu në Preval, ju keni edhe bizneset të tjera. Mund nga të regoni pak më shumë?
Po, kemi na operojmë, kemi lokale si dhe në Abicarshia, në Prizren, si dhe në Galeria Shopping Mall. Po, ashtu, ne kemi edhe trenat e qytetit, që janë trenat turistik, edhe tashmë ka disa vite që funksionojnë në Prizren. Një ambient i këndshëm dhe i rehatshëm me hapësira të mjaftueshme, nga ku ju ofrohet pamje magjike. Shërbimi i stafit të kualifikuar dhe arredimi me detaje e bëjnë kompleksin Koha një ambient familjar, ku çdo kush ndihet si në shtëpi. Ky kompleks karakterizohet për një ambient familjar, ku dizajni është i kombinuar mes elementeve tradicionale antike të Drurit. Kompleksi Koha ofron gatime tradicionale me produkte cilësore bio të zonës së fshatit, si dhe përmban një ofertë të pasur me specialitete që përgatiten në zgard, sallata të freskëta e shumë çka tjetër. Tash do e marinojmë dhe do e pjekëm në furrë një vish kotlet viçi. E marinojmë me vaj ulliri. Thank you.
Këtu kem biftekun e miqit qushit, edhe këtë edhe marikoj. Nëse e vizitoni Prevallën, mos e humbisni rastin të shkoni te kompleksi Koha.